Ja ku jemi rikthyer sërish në studio, në fakt një pikë tjetër shumë e rëndësishme e zhvillimit të ditës ka qenë edhe protesta naftëtarëve që ditën e sotme, sigurisht nga mos dhënia përgjigje nga ana autoriteteve, kanë le themi avancuar edhe reagimin e tyre, duke mbërritur në kryeqytet dhe duke protestuar edhe pranë bashkisë. Pra ndërkohë, lidhje me këtu kam ish deputetin Luan Baçi, i cili do të flasë më gjerë në lidhje me gjithë të situatë dhe kemi patur më herët në studio për të folur edhe për zhvillimet e mëhershme. Përshëndetje zoti Baçi, të falenderoj që gjete kohën. Gjithashtu unë ju falenderoj për ftesën dhe në dispozicion si gjithmonë. Të falenderoj. Në fakt, do doja ta ezauronim të gjithë situatën që ka ndodhur ditën e sotme. Ne në takimin ton të fundit pra në këtë studio kemi folur ndoshta për një zgjidhje të kësaj situate. Bëhet fjalë për 20 paga të prapambetura. Sot është, le të them, egzaltuar e gjithë situata, mbase ka vajtur aty ku nuk mban më durim mirësosur dhe kemi patur edhe pamjet që ne kemi transmetuar drejt për së drejti nga protesta dhe agravimi i gjithë situatës. Ju si e keni parë këtë? Janë pamje të trishta dhe sinqerisht janë shqetësuese. Unë nuk e imagjinoj dhe nuk e kuptoj dot si ka mundësi qeveritarët e sotëm, përgjegjësit kryesor të krijimit të kësaj situate që mos të reagojnë fare dhe mos të kenë pikën e shqetësimit në këtë drejtim. Problemi i naftarëve të uzinës së Ballshit janë rreth 800 naftar nga Fieri dhe nga Ballshi, dhe kur themi 800 naftar janë 800 familje që janë 3, 4 apo 5 persona pas tyre familjeve që mbijetojnë me atë pagë dhe me të ardhurat nga uzina. Agravimi i situatës sotme nuk është i rastësishëm. Unë do të thoja dhe mendoj që një agravim i tillë madje është shumë i vogël në krahasim me gjitha tension, mledh, pakënaqësi dhe padrejtësi që u bëhet naftarëve të uzinës së Ballshit. Nuk janë javë, nuk janë ditë, nuk janë muaj, janë vite tashmë, vite proteste, janë një kohë zgjatje shumë e madhe e shqetësimeve të naftëtarëve të uzinës së Ballshit. Naftëtar shumë paqëdashës, punonjës vërtet të ndershëm, të rregullt, qytetarët Mallakasit dhe të Fierit që janë të ofenduar, janë të shantazhuar, janë në një padrejtësi të madhe të kësaj qeverie. E kanë filluar procesin e tyre, e kanë filluar protestat e tyre me ankesa, e kanë filluar me kërkesa shumë normale, me lutje madje ndaj qeverisë, ndaj kryeministrit dhe ndaj ministres përkatëse që mbulon rafinerinë e Ballshit. Absolutisht janë ditë të tëra, javë të tëra, muaj të tërë të një tallje të pa precedent, të një tallje dhe të një ofendimi. I gënjejnë ditë pas dite, i mashtrojnë me papturpsinë më të madhe. U thonë fjalë nga më të ndryshme duke shtyrë nga njëra ditë te tjetra. Nuk arrit ta imagjinoj dot paturpsinë dhe pafityrësinë e tyre në sjellje që kanë me punonjësit e rafinerisë së Ballshit. Absolutisht kemi ditë të tëra që i ndjekim edhe në uzinën e Ballshit. Kur themi që mediat e reklamojnë me të madhe se tentuan të futen me forcë në uzinë. Nuk tentojnë të futen me forcë në uzinë, thjesht duan të kontaktojnë me personat përgjegjës, me personat përkatës, me ata që e kanë detyrimin të japin zgjidhje problemet të tyre. Kërkojnë pagat e prapambetura. Janë paga që kanë bërë punën, kanë kryer punën e tyre voluminoze, kanë vajtë çdo ditë në punë, kanë punuar, kanë djersitur dhe nuk kanë marrë pagat. Shumica e tyre, mos them jo shumica, po rreth 800 familje që janë aty, janë me kredi bankare. Janë njerëz që rrojnë, familjet e tyre i mbajnë vetëm me ato pagat që marrin nga jo uzinë. Kanë punuar dhe nuk marrin pagat. Kanë punuar dhe nuk kanë paguar sigurinë shoqërore. Kanë punuar dhe padrejtësia ndaj tyre është e paimagjinueshme. Në fakt, ne jemi duke ndjekur edhe pamjet e kësaj proteste që ka bërë bujë ditën e sotme. Ka patur jashtëzakonisht shumë reagime, duke qenë se pak ditë më parë, në fakt, ka patur një komunikim me një përfaqësues që mendohej që ishte kompania që do sillte sërish në punë në rafineri në fjalë, ndërkohë kanë folur edhe për disa kontrata, por që si duket ato kontrata nuk u bën kurrë. Më vjen keq ta them pronarët ose përfaqësuesit e pronarëve që marrin gjithmonë kontakte ose marrin përsipër të përfaqësojnë uzinën si pronar, absolutisht janë njerëz anonim dhe pronari vërtet i uzinës është kryeministri Rama. Pronari vërtet i rafinerisë është kryeministri Rama. Pronari çdo gjëje është kthyer kryeministri Rama. A e pam në takimin që bëri në Turqi dhe në Azerbajxhan me presidentin e Azerbajxhanit dhe i bëri me njëherë kërkesën pasi pronari Radhës i rafinerisë është po andej është azer.
dhe me njëherë i kërkoj dhe e bëri publike për të qetësuar punonjësit e uzinës së Ballshit dhe kërkoj ndihmesën për të zgjidhur problemin e rafinerisë së Ballshit. Pra do të thotë që mundësit i ka. Pra do të thotë që kryeministri është direkt kokë e këmbë i molepsur në këtë histori shumë vjeçare tashmë që merret direkt me vjedhjen e pasurisë kombëtare dhe arrin deri aty sa të vjedhin dhe pagat e punonjësve dhe sigurimet shoqërore të tyre. Janë në një hall të madh. Unë do doja të veçoja në këtë protestë të këtyre naftarëve atë të ashtu quajtur në sindikat të tyre. Dhe vëre për herë të parë, kryetari i sindikatës tyre, Sokol Dauti, është bashkë me punonjësit. Kam qenë një nga njerëzit që kam kontestuar në fillim praninë e tij aty se zakonisht ta që merren me përfaqësimin e sindikatave shumë herë bëjnë në një pazar të vogël me qeverinë për të shuar atë problemin dhe ankesat e qytetarëve. Në fakt po ndodh krejt e kundërta dhe e përshëndes kryetarin e sindikatës që është në krye të protestuesve që përfaqëson interesat e punonjësve bashkë me punonjësit dhe sot kanë mbritur në Tiranë për protestë. Do të thoja që asnjë nga mediat nuk po e kap këtë detaj, këtë hollësi. Është një detaj shumë i rëndësishëm, që të ikësh nga Mallakastra dhe të vish të protestosh në Tiranë përpara Ministrisë Energjetikës, përpara kryeministrisë apo bashkisë së Tiranës, është një sakrificë shumë e madhe. Është një sakrificë domethënëse. Pra do të thotë që këtyre qytetarëve, këtyre punonjësve u ka vajtë thika në kockë, nuk kanë më se ku të venë dhe po plasin nga shqetësimi dhe nga marazi që ata kanë. Janë pa bukën e përditshme në shtëpinë e tyre. Protestojnë çdo ditë përpara uzinës. Vënë aty dhe forcat policore me urdhër të Ramës dhe të Lleshit në mënyrë të paimagjinueshme hedhin sprajt, gaz lotësiellës, përdorin dhunë ndaj qytetarëve, ndaj atyre punonjësve të ndershëm me duan në xhepa që kërkojnë thjesht pagat e tyre. Pse nuk u krijoi një takim me pronarët e uzinës në qoftë se ka? Përse kryeministri Rama nuk merr përsipër zgjidhjen e problemit pasi edhe para një viti ka bërë deklaratë për shtyp, ka dalë në konferencë për shtyp, u ka garantuar naftarëve të Ballshit, të uzinës së Ballshit që do të jetë pranë tyre të zgjidh problemin. Absolutisht nuk po zgjidh problemin, po vazhdojnë të mashtrojnë. Po vazhdojnë të mashtrojnë dhe sot e kësaj dite. Po i rrethon me forca policore. Po vu përpara policinë, po vu përpara forcat e ndërhyrjes shpejt, po përdor dhunën, presionet, shantazhet, ka të dhëna që fillon të merret me disa nga punonjësit që janë aty për t'i tërhequr, për të futur shkompit në rrota, si thonë, për të shuar këtë protestë të tyre, harrojnë që nuk shuhet kjo protestë, harrojnë që nuk mund të ndalojnë ata zotërinj, 800 naftar, 800 familje për arsye se nuk kanë bukën e përditshme në shtëpi. Nuk do ndaloj protesta. Dhe absolutisht ne jemi në mbështetje të tyre. Para pak ditësh unë gjithmonë kam bërë statuse, i kam shoqëruar me videot, me fotot që dërgohen nga vetë punonjësit, duke kërkuar dhe dua të vë theksin këtu, duke kërkuar që nuk mund të themi që hajdeni këtu të na mbështesni për arsye se menjëherë na thoni që ju politizoni protestën dhe na thoni që e bëni qëllimisht se ju mbështet Partia Demokratike. Absolutisht, Partia Demokratike është në opozit. Partia Demokratike është në mbështetje të çdo kategorie njerëzish, komuniteti, të çdo lloj të kushdo qytetari në mbështetje të tyre për të drejtat e tyre. Po kështu jemi në mbështetje të tyre naftarëve, pasi janë qytetarë të Fierit, qytetarë të Mallakastër, njihemi personalisht me ta, dim hallet dhe problemet e tyre dhe përsëri mbajmë një distancë në kuptimin e mirë të fjalës për mos u dhënë armë në duar Ramës rilindjes, që të thotë që ju e bëni këtë protestë politike dhe e bëni se dojnë të rrëzoni qeverinë. Po i kërkojnë qeverisë Ramës, po i kërkojnë kryeministrit Rama të zgjidh problemin. Tu jap pagat e prapambetura, tu paguaj sigurimet shoqërore, të lidh kontratën e lishme me punonjësit dhe të vazhdoj puna në uzinë. Këto janë kërkesa shumë të thjeshta, të qarta, të thjellta të punëtorëve. Në fakt, zoti Baçi, ju thatë në fillim të kësaj bisede që është shumë e trisht, të shohësh gjithë të pamje. Por akoma më e trisht ishte diçka që unë sapo e kam vënë re tani më nga këto pamje të transmetuar, ishte edhe tërheqja e një prej protestuesve nga ana e policisë, pra janë shoqëruar disa persona në komisariat.
Bëhet fjalë vetëm për kërkesat e tyre minimale për kthimin e pagave të prapambetura që janë duhet tekstuar, bëhet fjalë për 20 paga të prapambetura. Aq më tepër në kohë karantine kur periudha ishte shumë e vështirë, ndërkohë nuk kanë patur as subvencione nga ana e qeverisë, çfarë po ndodh? A është e logjikshme që shoqërohen në komisariat persona të tillë? Pra, këto kanë vazhdimisht kanë protestuar në mënyrë paqësore, ndërkohë situata ka agravuar vetëm për shkak të mos kthimit të një përgjigje. Nuk është as e logjikshme, as e ligjshme. As e logjikshme, as e ligjshme. Protestues që vinë me një sakrifisë të madhe që nga Mallakastra dhe nga Fieri për të protestuar në Tiranë, duke respektuar dhe rregullat e distancimit social për karantinën që ne jemi. Qeveria, policia nuk shikon mitingjet, takimet që bën vetë dhe me një mos respektim të rregullave të kësaj karantine, por merret me qytetarët dhe këtë e bën në mënyrë të qëllimt, duke lënë në fuqi ligjet e karantinës për të mos lejuar protestat që bëjnë qytetarë të ndryshëm dhe në rastin konkret qytetarët e Ballshit. Unë direkt tani po më marrin gjithmonë, më mbajnë në informacion Rasim Demiraj, në mos gabofsha e ka ndaluar nga policia, thonë. Dhe disa nga protestues të tjerë i ka ndaluar policia. Pa bëjnë një presion, i ndalojnë, i çojnë në komisariat, i lëshojnë prap, shfrytëzojnë ligjet që kanë vënë për karantinën, për të mos i lejuar të kërkojnë të drejtat e tyre dhe për të mbyllur në shtëpitë e tyre duke lënë pa bukën e përditshme, pa djersën e tyre. Është një padrejtësi e pa imagjinueshme. Nuk ka ndodhur dhe s'ka për të ndodhur asnjëherë. Një papërgjegjshmëri të tillë të një pushteti të korruptuar nuk mund të imagjinoj të disa punonjësve, të qindra punonjësve që kërkojnë djersën e tyre, kërkojnë bukën e tyre të përditshme. Punën e tyre të kryer, përveç se kërkojnë rifillimin e punës, kërkojnë atë punë të kryer prej 20 pagash, që do të thonë 20 paga, i thonë 20 muaj, i thonë rreth 2 vjet, të punuar dhe mos marrë. Kanë marrë kredi bankare, e thash pak më parë. Kanë marrë borxhe nga njëri tjetri, e thash pak më parë. Janë të detyruar dhe nuk kanë shpresë, nuk kanë rrugë tjetër shpëtimi. Por mua më vjen keq, unë e kam thënë dhe një herë tjetër në këtë studio, në studio të tjera, në përprononsimet që kanë bërë, nuk kanë për të pasur zgjidhje me Edi Ramën, për arsye se Edi Rama, qeveria e sotme, ministrja Balluku, janë të molepsur në këtë histori, janë pjesë e fitimeve të rafinerisë së Ballshit, janë pjesë e aksioneve të tyre, kanë marrëdhënie të posaçme të veçanta me të ashtu quajturit pronar që vinë her pas here. Si ka mundësi që këta pronar të ndryshohen her pas here, si ka mundësi që këta pronar të jenë sa nga një vend në vendin tjetër. Me sa duket, qeveria nuk ka patur kohë t'ju jap një përgjigje, pasi është fokusuar shumë tek zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Konkretisht do doja të ndalesha tek përfshirja e institucioneve në zgjedhje. Çfarë do thotë kjo? Pra, me sa duket, duke u referuar edhe një denoncimi të bërë nga ana juaj, nga ana e Partisë Demokratike, pra, bëhet fjalë për një formular që ju shkërkuar personave që janë në institucione për të siguruar disa vota. Çfarë është kjo? Është një model formulari, jo një formular, është një model formulari i përpiluar nga zyrat e Partisë Socialiste dhe të administratës shtetërore që i ka kthyer në zyrat e Partisë Socialiste, që pak më ditë më parë pati një denoncim edhe nga Partia Demokratike dhe nga Fier, po dhe nga gjithë degët e Partisë Demokratike në rang vendi, të një formulari që është shpërndar te administrata zgjedhore, ku kërkohet me insistim drejtuesit e institucioneve kanë thirrë përgjegjësat e sektorëve, kryetarët e degëve dhe u japin urdhër të posaçëm për të marrë firmat me numër telefoni, me numër të kartës së identitetit, me numrin e qendrës së votimit, për të firmosur si do të jenë mbështetës votues të Partisë Socialiste dhe jo vetëm, por me gjithë anëtarët e familjes dhe gjithë njerëzit e njohur të tyre. Çfarë ndodh në rast se nuk plotësohen? Po ju shpjegoj një për një dhe duke i rënë shkurt pa ju hëngër kohën tuaj shumë të vyer. Absolutisht çdo drejtues institucioni ka marrë përsipër që të marrë rreth 50 emra. Çdo përgjegjës sektori apo kryetar dege 20 apo 30 emra. Çdo punonjës i administratës duhet të ketë 10 apo 20 emra nga njerëzit e vet dhe kjo vazhdon në zinxhir. Në fillim, kur ne publikuam këtë formular, na akuzuan se është një prodhim i Partisë Demokratike, është një prodhim në zyrat e tyre, është një formular pa numër protokolli, pa seri, pa adres që e shpërndajnë për të bërë show. Ndërkohë tashmë është faktuar që diçka e tillë po thonë. Është faktuar dhe unë jo më larg nga para 2 orësh, para 1 ore, nga selia e Partisë Demokratike kam bërë një deklaratë me fakte dhe me një status Facebook ku e kam shoqëruar dhe formular të përgatitur në zyrat e Partisë Socialiste, në administratën e tyre, ku ka emra
mbiemra, numër telefoni, numrin e qendrës votimit dhe numrin e kartës identitetit të punojnësve të administratës që kanë firmosur, kanë hedhur firmën që do të mbështesin Partinë Socialiste, do të japin votën Partisë Socialiste dhe do të vazhdojnë të bëjnë në këtë veprim. Këto kanë qenë me emër, do t'ju lutesha vetëm pak, këto kanë qenë, njëra ka qenë nga Drejtoria e Shëndetit Publik, ku drejtuese është Mirela Mitro. Një nga formularët e tjerë ka dalë nga një rajon, rajoni 4 në Fier, ku është në jurisdiksionin e kryetarit të emëruar të bashkisë Armando Subashi. Dhe absolutisht këto janë vetëm dy shembuj konkret që punojnës të ndershëm të administratës, të shantazhuar, të mllefosur, i kanë dërguar në mënyrë konfidenciale personalisht tek unë për t'i bërë publike. Por kam të dhëna, që janë me qindra, me dhjetra dhe me qindra formular të firmosur nga drejtues të institucioneve shtetërore. Drejtoresha e Spitalit Rajonal të Fierit i thret një për një të gjithë punonjësit, infermier, punonjës administrate, është e rezervuar tek mjekët, për arsye se e din që mjekët kanë një reputacion shumë ndryshe, kanë një tjetër pavarësi dhe nuk e merr mundimin që t'i thrasi një për një për të firmosur, por me mënyra të tjera dhe tek ata ndikon. Por te pjesa tjetër e administratës kam të dhëna që kanë firmosur një për një formular. Po kështu Drejtoria e Shërbimit Transportit Rrugor ose Drejtoria e Patentave që quhet, kanë firmosur gjithë punonjësit e administratës me urdhë të drejtorit rajonal formularët që janë votues Partisë Socialiste dhe mbështetës të tyre. Pra të gjitha institucionet janë prekur një Po kështu drejtoria e përgjithshme e Alpetrolit, që është një drejtori shumë e madhe që numëron rreth 2000 punonjës, ka një shantazh shumë të fortë ndaj çdo punonjësi, jo vetëm punonjësve të administratës, që normalisht punonjësit e administratës i kanë punonjës të tyre, i kanë njerëz të strukturave të Partisë Socialiste të rilindjes dhe kanë detyrimin për punonjësit e tjerë të administratës të niveleve më të ulta. Po kështu ka drejtoritë e tjera. Pa përjashtim, drejtoria e tatimeve, një drejtori krejtësisht e korruptuar, me një drejtor tatimesh që vazhdon akoma të vi nga Elbasani në Fier dhe ka një normë të rrushfet mbledhjes nga bizneset për të kënaqur shefat e vet, por edhe duke bërë formularët dhe duke marrë firmat për punonjësit e tatimeve, punonjësit e administratës dhe duke ngarkuar ata për të qenë ndikues të fuqishëm tek bizneset, sidomos te biznesi i vogël, po edhe te biznesi i madh, te familjarët e tyre. Pra është një fushat e edhshme e tyre. Kanë filluar që tani për manipulimin e zgjedhjeve të 25 prillit. Ne jo pa qëllim kemi filluar që tani dhe i garantojmë që nuk do të lejojmë, do të vazhdojmë një për një identifikimin e çdo drejtuesi, identifikimin e çdo përgjegjësi administrate që merret me shantazhimin e punonjësve. I garantojmë ata, gjithë punonjësit e administratës të ndershëm, që çdo largim nga puna që do të ketë për mos plotësim të këtij formulari, çdo shantazh do të bëhet ndaj punonjësve të administratës, absolutisht qeveria e nesme e Partisë Demokratike e pas 25 prillit nuk do t'i njoftë këto largime shantazhe që u bëjnë punonjësve të administratës, por çdo kush nga ata drejtues të administratës, duke filluar që nga kryetari i bashkisë Armando Subashi dhe çdo punonjës tjetër, çdo drejtues tjetër i institucioneve do të përgjigjen përpara ligjit për të gjithë të shantazh dhe këtë organizim të paligjshëm. Ky është një krim zgjedhor i dënueshëm me kodin penal dhe absolutisht gjithë strukturat e Partisë Demokratike në Fier dhe më gjerë do të jenë në monitorim të plot të administratës publike, të drejtuesve të administratës publike, do t'i vëmë me fakte përballë fakteve të kryera, duke bërë dhe denoncimet e duhura pranë organeve të prokurisë. Ky nesër ne do të depozitojmë kallëzim penal për kryetarin e bashkisë Armando Subashi, për Mirela Mitron, drejtuesen e Drejtorisë së Shëndetit Publik, për faktet e paraqitura sot dhe paraselisë Partisë Demokratike, për formularët e firmosur dhe të iniciuar drejtuar nga këta dy drejtues, po kështu do të vazhdojmë për çdo drejtori tjetër dhe kemi për të nxjerrë fakte të tjera, formular të tjerë që do t'i vëmë përballë fakteve të kryera dhe të jenë përpara ligjit. Askush nuk do të guxojë të ndryshojë vendimin dhe mendimin, votën e qytetarëve shqiptar në zgjedhjet e 25 prillit. E qartë, zoti Baçi, unë të falenderoj shumë për këtë intervistë, ishte kënaqësi që komunikuam. Gjithashtu unë ju falenderoj. Uroj që të falenderoj. kemi një zgjidhje sa më të shpejtë të gjithë situatave dhe problematikave që kanë prekur vendin tonë.